Jo, nominim doli me zë si për këto veprime. Po, goditjen e vet, po çipani si për bashkia. Aldo Marku. Atëherë Ja. Ora, ja. Ti gosh me Aldo Marku, ti do ta ngulu të Po jo, ti ka tani, ti ka me vezën Po tani mos iko ja Aldo fut. Marku, ti je mbështetësi dhunuesi. Po jo, më shpirti se nuk është dhun veza, mos ja fusni kokën. Po na tregon. Nuk është dhun veza, Ke mos ku jeni t'hidhesh ti, majmun. Nga dhe nga dhe. Veza dhun? Me na bën ne Po s'është dhunë burrë. Nuk është dhunë. Don me fjalë. Vazhdo flasim. Me fjalë luj. Vazhdo flasim. Don me lut me san me Vazhdo mor san flasim. me san. Don me mor rroba, luj me rroba. Vazhdo Veç moje, flasim. moje. Vazhdo Moje vajz. flasim. Moje vajza. Po ti men, ku mendon? Ti Çupza. mendon se do Moje çupza. mendon se kur të Oj dalësh nga çupza, kjo oj shtëpi. goc, oj goc. Dëgjoj Moje që goca. ti men Don me mguc, të nguci. ti mendon Don me se lut me do jastak, ikësh luj në me jastak. planet tjetër kur Do me dalësh lut me nga kjo fjalë, shtëpi. Luj me fjalë. Do me lut me isha, me san Ti me me mendon, përmend me isha. ti mendon, Qysh hajde dush? këtu, hajde Qysh këtu. dush? Ti Mos më mendon shoh, se do mos më shoh, ulu, Ti ulu, mendon se do ikësh Çam. në planet tjetër kur dalësh nga kjo Po, shtëpi. gjithë, një Peter. Okej, në rregull. Ai pa fytyrë. Po do ikësh i pa fytyrë. I pa fytyrë. Dhunus femrash, ti je dhunus femrash, pik muhabete. Ola, qetëso. Nuk ke Unë nevojë shumë me e kajt. qetë jam. Unë shumë e qetë jam. E ti kur nguc se mu e ke çabona? ti, e ke ti gjithë përgjegjësinë. E kur nguc se ti mu çabona? Sot më ke zgjuar duke më përthyer jorganin, më ke po, marr jastikun, ç'a të bëra asgjë. Moj, ç'a Asgjë ke nuk bë të prom? bëra. Ç'a ke bë prom? Asgjë nuk të Ç'a ke bëra. bë Ç'a të prom? bëra? Ç'a ke bë prom? Të kam prek me dorë? Ja. Atëherë? A të pëlqen ty ato fjalë me mi thonë mu? Atëherë, cilat fjalë? Është e vërteta. Që po mi prena pjashti? Është e vërteta, Moje, është e vërteta. moje, E ke bërë në një moje, reality show. moje, Ta kanë parë gjithë moje, Shqipëria, moje, Kosova dhe moje, diaspora. moje. Mbaje ti. Nëse do me pa.